U rikthyem përsëri në studio, ashtu si që paralajmërova edhe ca sekunda, po themi minuta më herët, që me ne këtu kemi njohësin e marrëdhënieve ndërkombëtare, zotin Shqiprim Pula. Përshëndetje, zoti Pula, mirë se ardhët në direkt. Mirësi u gjej, si çdo herë, kënaqësi. Kënaqësia edhe imja, t'i kemë në studio. Atëherë, siç e dimë edhe sot në Bruksel, pra po zhvillohen takime në mes të dy krye negociatorve, pra Bislimit, Petković dhe Miroslav Lajçak. Pra, në këto takime, deri tani kemi pasur bilaterale, do të jetë edhe ajo trilaterale, do të diskutohet faktikisht i gjithë zbatimi i marrëveshjes e cila u dakordua, marrëveshja e orit, por edhe 27 të shkurtin në Bruksel. Tani, për para se të hymë në detaje, a mendoni që të duhet të diskutohet, pra një plani implementimit të planit evropian, pa u nënshkruar asgjë? Atëherë, me 27 shkurt, ashtu si që theksuat edhe ju, pati një dakordancë të palve pjesëmarrësve në Bruksel, por që pati hezitime për të nënshkruaj dokument. Më pas, me 18 mars, u dakordua për një udhërë fyës, apo një dokument aneks të dokumentit bazë, për sëri nuk u nënshkrua, dhe situash kjo është një eksperiment i llojit vet, po e quaj ashtu, sepse po thiremi joni si palë e Kosovës, por më tepër lehtësuesit dhe ndërmjetësuesit e procesit, po thire në marrëveshje ndërkombëtare, ndërkaq nuk ka mjaftueshëm ingerencat e qenurit një marrëveshje ndërkombëtare mirëfillt, ashtu çfarë një doktrina së drejtës ndërkombëtare, kur kemi të bëjmë me marveshje ndërkomtare, ku nënshkruan nga shtetet si palë nënshkruse, ose traktatët, konventat e kështu më radhë. Pra, në kuptimin deklarativ është thënë marveshje, në kuptimin përmbajtësor dhe procedural të implementimit ka mangësi esenciale për të konsideruar si e tjilë. E të mangësi të cilat e bëjnë faktikisht të mangët të marveshje apo të akordem apo si do që duhet të quen të marveshje ndërkombëtare? Lejani shkurti të këthemi në retrospektiv, ose më mirë themi ta prekim të tem nga konteksti historik. Më 19 prill të 2013, kur është nënshkru dokumenti parë me 15 pika, 6 nga to të cilat flisnin për themelimin e bazisë e komunave me shumicë serbe dhe më pas ta edhe pika të tjera, si që është energjia, telekomi, qështja e inkuadrimit të strukturave paralele mbrenda institucioneve të Kosovës e kështu me radhë, pra një mori i pikash. Më 27 qëshor, tash kemi më pak se 3 muaj, do bëhen plëtsisht 10 vite kur ka hyrë në fuqi ligji mbi parimet për regullimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Pra plët 10 vite po bëhen kur ne kemi ratifikuar një ligj për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Për plët 10 vite kemi dështuar të zbatohen të gjitha ato dakordanca politike apo të arritura në raport me Serbinë, pra me shtetin fqinë. Ai dokument i 19 prillit 2013, po ashtu është shitur si marrëveshje ndërkombëtare, ndërkaq për mua në vlerësim të përmbajtjes dhe elementeve që do duhet i kishte një marrëveshje mirëfillt ndërkombëtare, ka mangësi të theksuara. Në marrëveshje ndërkombëtare, më lejoni veç që edhe një detaj ta theksoj, se është me rëndësi për opinionin. Në marrëveshje ndërkombëtare, teksti duhet të jetë unifikuar. Në marrëveshje ndërkombëtare, palët veprime duhet i kenë analoge. Në marrëveshje ndërkombëtare, shtetet respektive duhet marrin përgjegjësi për implementim, duke i ratifikuar në kuvendet e tyre. Marrëveshje ndërkombëtare, po ashtu, si pas kartës e OKB-s, duhet të regjistrohen pranë sekretariatit të OKB-s. Gjithmonë po flasim për marrëveshje ndërkombëtare, kur palë nënshkruse janë shtetet. Dhe në rast të se, njëri nga shtetet nënshkruse si palë nuk zbatën pjesërisht apo plotësisht atë marrëveshje ndërkombëtare, shteti tjetër nënshkruse mund ta dërgojë në gjykatën ndërkombëtare për interpretim dhe zgjidhje të asaj marrëveshje ndërkombëtare. Çfarë kemi në të rastin tonë? Ne kemi ratifikuar një ligj, e kemi shitur në tregun politik si marrëveshje ndërkombëtare, kemi bërë veprime individuale, pra jo në analoge siç do duhej edhe pala tjetër. Ndërkaq pala tjetër nuk ka marrë përgjegjësi shtetërore për implementim, për kundër thirrjeve që ne një anshëm të zbatojmë pikat. Më pas, nuk e kanë bërë ratifikimin në kuvendin e tyre, dhe krejt në fund, në asnjë rast
nuk kemi dëgju nga pala tjetër që këtë marveshje në mos implementim ta dërgojnë në gjukatën ndërkomtare për interpretim. Pse? Sepse ata e din fare mirë që në marveshje ndërkomtare vetëm shtetet në nënshkruajnë si palë. Ndërka që mund ketë edhe marveshje të cilat mund t'i lidhin edhe entitetet juridike të shteteve të caktuara. Por, nëse flasin për një marveshje ndërkomtare të mirë fillt, me gjitha ingerencat, atër do duhet t'i ishte kështu. E që në fakt nuk është ashtu. Për kundër faktit, po e ritheksoj, është shitur si marveshje ndërkomtare, duke bë presion tek pala jon për implementim të pikave të caktuara që tashmë jemi koshien, cilat janë ato pika, cilat janë shumë problematike. Ajo që doja të thoja më herët, a është skenari i njëjtë, a do të ketë përsëri mos zbatim të gjitha pikave të një marrëveshje e cila nuk është nënshkruar, mirë po tani duke parë presionin ndërkombëtar, faktikisht të takimet e shpeshta. Pasaj gjithashtu sot ishte pjesë edhe këshilltari i Departamentit Amerikan Shtetit Derek Chollet aty, a do të thotë që edhe SBA-t po munduan të jenë faktikisht pjesë që të bëjnë të pamundur që kjo të zgjidhet dhe të implementohen gjitha pikat e marrëveshjes apo çfarë? Apo është e njëjta gjë që do të ndodhë përsëri sikur edhe vitet e kaluara të marrëveshjeve? Si Kosovë dhe si shumicë shqiptare të gjithë e dim që neve kemi problematikën shekullore me Serbinë, me shtetin fqinjë. Dhe nuk mund të merremi vesh lehtësisht me Serbinë duke ditur se kemi pas një front luftimesh me ta. Pra kemi pas një luft aktive Kosovë-Serbi, si dy ish njësi federative si pas kushtetutës të vitit 1974. Dhe që fa ndodhë? Ne nuk jemi asë Zvicër dhe asë principata e Liechtensteinit që të dakordohemi me Serbinë vetëm përmes qëndrimeve politike të deklaruara publikisht. Pra neve na duhet, ajo qëfar nuk është bë, dhe unë kam bë thire disa herë, ma dje dhe kam shkru, është dashur që ne të ndjekim rrugën e një dialogu të mirë fillt për mbajtësor me parime për një traktat paqeje. Vetëm traktati i paqes do të garantonte edhe një normalizim marrëdhënjesh, do të garantonte pastaj edhe pajtim të popujve, do të garantonte edhe evitimin e pretendimeve territoriale. Ne edhe sot kemi problem me veriun e Kosovës, sepse ka pretendime territoriale ndaj asaj pjesët e Kosovës nga anë e Serbisë. E mos themi pastaj pretendimet për të ndiku në regullimin shtetëror të mbrendshëm. Pra kemi një mori problemesh të cilat nuk janë adresu meritorisht për më tepër se një dekad, dhe fatkecisht edhe sot, i gjithë presionit që i bëhet palës tonë, i bëhet presion për ti noterizuar të gjitha ato pika të dakordancës që i takojnë të së kaluarës. Pra, po kërkohet të noterizohen të gjitha ato gabime. Nëse neve kemi hes në një rrugë dhe gjatë ati rrugëtimi kemi bërë disa gabime, nuk duhet të përsëritën gabimet e njëta, pra duhet të evitohen për të ardhmen. Prandaj duhet jemi koshient dhe natyresht duhet që e që fatkecish nuk pëndodh, të pak të nuk pëshifet në publik për opinionin, që pozit dhe opozit nuk jenë të përbashkuar për t'i bë balë kërkesave të Serbisë. E qartë, për në këtë rasa, me ndoni duke pasur parasysh që është marrëveshje ndërkombëtare, a ka peshën një njëjtë edhe në këtë rasë nëse vazhdohet implementimi? A do të mund të ndodhë të faktikisht të ndonjë sankcion, për qëse nuk do të implementoheshen pikat e kësaj marveshjeje, gjithmonë duke potencuar sepse nuk është nënshkruar. Si vazhdojnë këtu marveshje ndërkombëtare? Si është procesi i tyre? Juve, kur keni pranu marrëdhënien e punës në Trevizion, keni nënshkru një kontratë, besoj. Dhe ajo kontratë ka një postulat, ka disa përgjithsi, ka disa përcaktime të përgjithsive dhe krejt në fund ka edhe një këshill juridike në mas të respektimit të kontratës mund t'i bëtë zgjidhje në organet kompetente që është gjukata. Pra ka një garancion se kush mund t'i jep zgjidhje kontratës që mund t'jetë më thjeshta për një marrëdhënie pune. E një ta gjë, në marrëveshje ndërkombëtare duhet t'jetë garancë gjukata ndërkombëtare për implementim. Kush ta garantoj? Slovaku Lajçak, Spanjoli Borel, që të dy vinë nga shtetet të cilat janë mos njohëse nda shtetit Kosovës. Pra, që të dy e kanë ndjesin jo të dashamirësis karshi shtetësisë e Kosovës. Dhe është fatkeci që shtetit Kosovës në këtë rast, në gushtin e vitit kalum, kur është konfirmu për mandatin e dytë Slovaku Lajçak, nuk ka bë një kërkes të Bruxelli zyrtar për të mos se konfirmu këtë person.
sepse biografia ti nuk është as pak dashamirë se kaq shtetësisë së Kosovës. Do të thonë me këtë marrëveshje nuk kemi asnjë lloj garancione në të ardhmen. Garancionet janë deklarative, por jo institucionale. Po sa vlen ato? Po, sa vlen ato atar në këtë marrëveshje? Në raport me Serbinë janë baraz me zero. Janë baraz ose le të themi në gjuhën juridike mund të jetë nul, sepse krejtësisht në varet nga vullneti politik. Ha. Dhe vullnetet politike ndërmjet Kosovës dhe Serbisë janë të pamundura të mbahen. Unë e mora shembullin konkret, po të ishte Franca dhe Principata Lichtensteinit, ndoshta do të mund të jetësohej një marrëveshje e tillë pa vendosur në shkrim dhe pa marrë garancion nga një institucion ndërkombëtar i cili e konfirmon jetësimin e saj. Por në raport Kosovë-Serbi është tepër problematike. Çfarë mund të ndodhë apo çse ne vazhdojmë si Kosovë implementimin dhe zbatimin e pikës marrëveshjes për asociacionin e cila me të vërtetë presioni është vu aty në atë pikë? Çka ndodh nëse Serbia nuk vazhdon të implementojë pikat e tjera siç është për shembull e të pagjeturve? Çka do të mund të ndodhë? A ka edhe në këtë rast sanksione apo asgjë nga kjo? Po u amar një shembull konkret për ta dëshmu pyetjen që po e parashtroni në raport me zbatimin e një anshëm të detyrimeve që po i vendosën Kosovës dhe që po i kërkohen. Më 21 qershor të vitit që lan pas, në Bruxelles, zëvendëskryeministri i Kosovës, Besnik Bislimi, ka nënshkruar një dokument në formën e udhërrëfysit për çështjen e energjisë. Që nga atëherë, jeni në djeni se po zbatot? Prandaj, kemi ngecje të theksume në këtë drejtim. Kretë çfarë është bë, që një kompani sërbe ka parashtru një aplikacion për të regjistrua pranë Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë si një operator, dhe nuk ka ndodhë as faturimi, nuk ka ndodhë as regjistrimet, nuk ka ndodhë as pagesat, as gjë. Pra po flasim për qershorin e vitit që lan pas. Pra dhe 3 muaj bën plotësisht një vit. Dhe për 9 muaj, neve kemi për rëndgjim, sepse nuk ka vullnet politik për ta bënë një gjë të tillë. Prandaj, edhe në këto pikat e radhës, ka mungesë të vullnetit politik. Dhe si rezultat, neve do të kemi ngecje. Fakti që nuk kemi një traktat paqeje, është kurrur mundësia vetëm në një normalizim marrëdhënjesh. A mendoni që një traktat paqeje do të ishte në favor të Serbisë, do të në atë aspektin që a do ta pranonte Serbia një traktat paqeje? Të nënshkruan të ata. Status i Kosovës fatkeqësisht është reduktuar vetëm si një krahin përbërëse e Serbisë. Dhe nuk është konsideruar ndër vitesh nga politika aktive në Kosovë si Kosovë, si ish njësi federative, si pas kushtetutës të vitit 1974. Sepse, si pas asaj kushtetute, si njësi federative, neve na ka munguar titulli Republikë, por kemi pasur të gjitha ingerencat si ku Republika tjera. Kemi pasur dhe përfaqësuesin krahinor në këshillin federativ. Kemi pasur të drejtën e vetës. Kemi pas komandant ushtrie, komandant policie, kemi pas guvernator banke, kemi pas të përcaktum kufit. Një nga pikat që do të vije të radhës, nuk e di kur, po pa dyshim që do të na sillet në tavolinë, është çështja e demarkacionit me Serbinë. Pra Serbia nuk një kufi shtetror, një kufi administrativ ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kjo është një problematikë e radhës. Më pastaj cili kriter do të merret për bazë për mu përcaktu çështja e demarkacionit me Serbinë. Sikur se e patëm problemin me Malin e Zi, që për 3 vite radhazi ishte ajo problematik. Prandaj po them që në raport me Serbinë, vetëm një traktat paqe, si dy ish njësi federative, do ta mundësonin, do ta garantonin paqen e përhershme. Kjo çështja, prezentimi dhe ngulmimi për një normalizim marrëdhënjesh, nuk është asgjë tjetër për pos një ide dhe një retorik dhe një kërkes, ashtu si që ka ndodh në Qekoslovaki nga Brezhnevi, kur është futur me tankse në vitin 1968, dhe e deklaroj haptas atje në shesh, ta ne erdhëm u futëm brenda për të kriju normalizim ndërmjet jush dhe për rrethjush me fqinjës. Pra kjo është një ide puro sovjetike, të cilën Slovaku Lajçak e trumbetoj me të madhe që nga aprili 2020-ës kur ka marë mandatin. Dhe unë e thash pak më parë, fatkeqësi që qeveria Kosovës të pak të një notë proteste është dashur i bëj Bruxelles zyrtar si një person i padëshiruar për këtë proces. Mos harrojmë edhe një gjë, profili i tij është për të lënë
me dilema shumë të mëdha. Në këtë rast, çfarë mund të ndodhë në të ardhmen? Ne përmendëm disa operase nga historia, vite të sakta që ndoshta kanë pasur një skenar të njëjtë në gjatë historisë tyre politike. Çfarë mund të ndodhë me Kosovën po që se vazhdojnë i njëjti proces dhe të implementohet kjo marrëveshje? Ky plan evropian më saktësisht. Nga 2011, kur kemi fillu dialogun teknik, më pas atë politik, e deri më sot që po flasim, dialogu na ka konsumuar jashtëzakonisht shumë energji. Dialogu na ka marrë shumë vëmendje. Dialogu na ka kushtuar në mungesë të vëmendjes për zhvillim ekonomik dhe mirëqenje të qytetarëve. Sepse një numër i madh i zyrtarëve kanë qenë të angazhuar aty për të mos thënë dhe krerët shtetëror të gjitha periudhave nga 2011 deri më sot. Dhe i njëti avaz do vazhdoj edhe më tutje pikrisht me këtë qasje për normalizim. Po, për atë të ketë përketësim të situatës, siç po flitet autonomia, po ndoshta me këtë asociacionin e komunave me shumicë serbe të ketë ndoshta kompetenca ende më të larta, të cilat pasaj do ta prishnin faktikisht rregullën e jetesës të gjithë qytetarëve të Kosovës. Me këtë rast, kjo ishte faktikisht pyetja, çfarë mund të presim në të ardhmen me këtë marrëveshje? Kërkesa për themelimin, madje edhe jo vetëm kërkesa, por edhe insistimi për themelimin e bashkisë së komunave me shumicë serbe, fillimisht është krejtësisht e pasinqert dhe më pasaj është kundër frymës kushtetuese. Paragrafi 1.1.3 nuk e lejon që të kemi asnjë lloj krijesë artificiale e cila e veçon një komunitet në Kosovë. Çudia është, neve kemi pjesë të qeveris minoritar, pra që vind të pakicave si përfacues, dhe asë njëri nga ta, madje asë në kuvend, nuk e ngrisin zërin për të mos leju që qeveria të marrë një rrug për një themelim të mundshëm, po themi. Sepse ku do mbeten ata, si pakica të tjera, për aq sa është edhe pakica serbe. Më pastaj, komunat të cilat janë themelu si pas pakës atisarit, që konsiderohen si komuna me shumicë serbe. Sot kemi një tjetër relacion të përbërjes demografike të atyre komunave. Sot nëse shiqoni Shtërpcën, po e marrë si shembull, nuk e keni me shumicë serbe. Sot nëse e merrni Gračanicën, nuk e keni me shumicë serbe. Pra emërtimi mund të ti lehet dhe të thirret si komunë me shumicë serbe. Po në fakt demografia nuk tregon ashtu. Shtërpcën dhe Gračanicën po e marrë. Mund të jenë edhe komunat të tjera. Por që një trumbetim i gabushëm mund të na kushtoj shumë edhe për brezat që do vinë dhe duhet të jemi të kujdesshëm dhe interesin kombëtar dhe shtetëror ta ruajmë me fanatizëm, ashtu siç e bëjnë të gjitha shtetet. Fundja fundit, ne duhet ta ndërtojmë Republikën që e duam, jo të tjerët Republikën që e duan të na shohin. E qartë, po njohen nga 5 shtetet të cilat faktikisht Evropës të cilat ende nuk na njohen, po gjithashtu dhe antarësimin e Kosovës në OKB. A do të mund të shohim këto në të ardhmen e afërt? Nuk është shuar askund në marrëveshje, mirë po është diskutuar, është folur, sidomos për antarësimin e OKB. Më 12 maj të vitit që lam pas, ne kemi dorëzuar aplikacionin apo shprehjen e interesit pranë Këshillit të Evropës për antarësim. Shtetet antare të Unionit Evropian njëkohësisht janë shtetet antare të Këshillit të Evropës. Këto shtete antare të Unionit Evropian, 4 prej tyre janë shtetet antare të NATO-s. Që të gjitha duhet të votonin në Këshillin e Evropës për të garantuar antarësimin e Kosovës në këtë organizatë evropiane. Asnjëra deri më tash nuk ka shfaq gatishmërinë dhe mbështetjen publike që Kosovës t'i mundësohet antarësimin në këtë organizatë. Pse? Pse nuk deklarohet shteti Slovak? Pse nuk deklarohet shteti Spanjoll? Pse nuk deklarohet Greqia? Publikisht. Tani ka marrë prezidencën 6 mujore të Këshillit të Europës, shteti i radhës, dhe nuk është fut në agendë trajtimi aplikacionit të Kosovës. Sepse ka pengesa politike të qëllimshme për të mbajtë të ndrydhur vullnetin politik pro-perëndimor të shtetit Kosovës. Prandaj, edhe çështja e antarësimeve ka shumë rëndësi tek këto shtete mos njohëse të cila deri më sot nuk kanë shfaq vullnet. Këtë është të themi neve po ju njohim de facto, në kuptimin që po tani e pasaportën kur shkon në Greqi, apo po tani e pasaportën kur shkon në Slovaki, por njohja
ligjore, njohja me dekret shtetror, njohja formale ose de jure, është shumë e rëndësi, sepse garanton që të njëjtit do të mbështesin në hapat e tu të konsolidimit të shtetësisë ndërkombëtarisht. Do të thonë me këtë njohje de facto e cila po diskutohet, nuk është se kemi diçka të sigurt sa i përket këtyre çështjeve. A një njohje de facto prej Greqisë njëve e kemi. Sepse ta ka njoft teritorin. Po, për të vazhduar në procese të tjera, pas vende të tjera antarësimin e OKB. Qeverin, ta një pasaportën, por ja që formalisht nuk deri më sot nuk ka tregu gatishmëri. Edhe shtetet të tjera do të thotë nuk e kontestojnë qeverinë, e njohin si legjitime, nuk ta refuzojnë pasaportën, pra kjo ka elemente të njohurit si ekzistencë. Por formalisht ka shumë rëndësi. Madje, kjo do të na penalizoj neve edhe për antarësim në NATO. Ju vedini fare mirë, gjatë vitit kaluam, Qeveria Republikës Kosovës e ka bërë publike se do të angazhohet për të dorëzuar aplikacionin për antarësim në NATO, respektivisht për të nënshkru marrëveshjen e parë që duhet hapi parë rreth partneritetit për paqe. Shtetet, të cilat janë shtetë antare të OKB-s, janë shtetë antare të NATO-s. Por nuk mund të bëmi shtetë antare NATO-s pa qenë shtetë antare OKB-s. Pra një praktikë e tillë deri më sot nuk ka ndodhë. Prandaj, shtetësia jonë vërtet ka pengesa serioze në arenën ndërkombëtare, në veçanti në antarësimet pranë organizmave ndërkombëtar, sepse është shumë e rëndësishme. Ajo tregon seriozitetin, tregon subjektivitetin ndërkombëtar dhe tregon gatishmërinë për të hyrë në marrëdhënie kontraktuale, qofshin ato bilaterale apo multilaterale me shtetet anëtare të OKB-s. E qartë, atëherë zoti Pula, ne erdhëm edhe në fund të këtij edicioni. Ju falenderoj me të vërtetë shumë që gjatë kohën të ishte sot pjesë direkt që të diskutonim këtë çështje së bashku. Faleminderit për ftesën. Shikojë të nderuar, kaq për këtë edicion të direkt. Ne së bashku do të shihemi përsëri nesër në po të njëjtën kohë. Deri atëherë, nga unë Flaka Vitaku, natën e mire, paqe, shëndet.